Kryetari i Komunës së Ulqinit, Genci Nimanbegu, në një konferencë për media ka bërë të ditur se është arritur marrëveshja përfundimtare me qeverinë e Malit të Zi për themelimin e ndërmarrjes së Republike Parku i Natyrës Kriporia Ulqinit, një projekt që prej vitesh konsiderohet kyç për zhvillimin ekologjik, turistik dhe ekonomik të qytetit. Ai theksoi se procesi i negociatave me qeverinë ka qenë i gjatë dhe kompleks, por se rezultati përfundimtar është një zgjidhje institucionale që garanton të ardhmen e Kripores dhe përfitime të drejtpërdrejta për qytetarët e Ulqinit. Kapitali fillestar i ndërmarrjes do të jetë 4 milion euro, nga kjo shumë 60% do të sigurohet nga qeveria e Malit të Zi, ndërsa 40% nga Komuna Ulqinit. Komuna Ulqinit me Ministrinë e Ekologjisë dhe Ministrinë e Financave jemi dakorduar për themelimin e ndërmarrjes së përbashkët, e cila ka më kujdes për Parkun e Natyrës Kriporia Ulqinit. Ky është besoj një lajm i cili do t'i gëzoj gjithë qytetarët tonë, është një lajm i cili është krahas qëllimeve tona për mbrojtjen e hapësirës, për kujdesin ndaj Kripores së Ulqinit dhe pas kësaj procedure do të ecin hapat të drejtuar ndaj kuvendit të Komunës së Ulqinit, të cilët duhet të japë miratim në këtë marrëveshje dhe qeverisë së Malit të Zi që po ashtu duhet të japë pëlqimin për këtë marrëveshje. Vetëm t'ju përkujtoj çka është Kriporia e Ulqinit për komunën tonë. Dikur një ndërmarrje e cila ka siguruar ekzistencën për qindra punëtor me një proces të zgjatur falimentimi i cili ka filluar po në vitin besoj 2005, mbi 20 vite është në falimentim dhe historikisht janë bërë disa hapa të gabueshme po në privatizim, në kujdesin të qeverisë dhe shtetit ndaj privatizimit dhe ne si komunitet, shumë individ, politikan, shoqata jo qeveritare, shoqata ndërkombëtare dhe komuniteti europian kanë ndihmuar shumë që kjo hapësirë të mbrohet. Në vitin 2008, me planin hapësinor të Malit të Zi, është mundësuar ndërtimi në Kripore. Qëllimi ishte që të shfrytëzohet për ndërtimin e objekteve hotelerike. Po në vitin 2012, me amandmanin që së bashku me shoqatën e qeveritare Mans e kemi dërguar në kuvendin e Malit të Zi, mbi 41 deputet kanë votuar dhe kanë mundësuar që aty të mos lejohet ndërtimi. Komuniteti evropian, shoqatat për mbrojtjen e natyrës ishin shumë aktiv. Për të përmendur emra të veçantë, ndoshta nuk është nevoja këtu, por jemi shumë falënderuar posaçërisht strukturave që vijnë nga Gjermania, ambasadës gjermane, individ nga Gjermania, por edhe nga Ulqini dhe nga Mali i Zi, shoqata shumë që kanë punuar në mbrojtjen e kësaj hapësirës. Me arritjen e kësaj marrëveshje do të rritet partneriteti në mes të Komunës së Ulqinit dhe qeverisë së Malit të Zi. Të dhënat themelore për këtë ndërmarrje do të jenë se tillë. Kapitali fillestar do të jetë në nivelin 4 milion euro dhe këto 4 milion euro në 5 vitet e ardhshme do të financohen nga buxheti i Komunës së Ulqinit dhe nga buxheti i shtetit, në përpjesësim 60-40%. Çfarë do të thotë që shteti i Malit të Zi në të ardhmen 468.000 euro do të financojnë në mënyrë vjetore këtë ndërmarrje, kurse Komuna e Ulqinit në nivelin e 312.000 euro. Vepritëria e kësaj ndërmarrje do të jetë vepritëria e cila do të mbrojë natyrën, por edhe do të mundsojnë prodhimin e krypës që është qëllimi që ky ambient të jetësohet. Këtu pranë meje kam vetëm një pjesë të ngushtë të ekipit që kemi punuar një kohë të gjatë për realizimin e kësaj marrëveshje dhe të mbrojtjen e natyrës. T'ju përkujtoj, mbrojtja e Kripores si park natyre është arritur me marrëveshjen politike e koalicionit shqiptarë të vendosur dhe në atë kohë qeverisë Partisë Demokratike të Socialistëve në vitin 2016. Është jetësuar në park natyre me vendimin e Komunës së Ulqinit në vitin 2019. Tani për këtë hapësirë, për arsye që nuk është themeluar deri tani, kompania si takon këtij programit është nën kujdesin e parqeve nacionale të Malit të Zi dhe ne jemi të bindur se gjatë pranverës të vitit 2026 kompania e re, e cila do të ketë emrin SHPK për mbrojtjen e Parkut të Natyrës Kriporia Ulqinit, do të filloj punimet dhe do të marrë ingerencat e saj që ka sipas ligjit për mbrojtjen e natyrës dhe sipas vendimit për shpalljen e Parkut Natyrës Kriporia Ulqinit.
Në fund, para pyetjeve t'juja dua të theksoj. Presim që me këtë akt në vitet e ardhshme nga Unioni Evropian dhe nga organizata tjera ndërkombëtare deri 15 milion euro do t'jenë në për projekte të ndryshme ndërkombëtare IPA për mbrojtjen e kësaj hapësirës dhe për kujdesin ndaj kësaj. Ti falenderoj edhe një herë, këtu e cek, një ekip jo kaq i ngushtë, por edhe më i madh kemi punuar intensivisht, negociata me dy ministri dhe besojmë që kjo është një marrëveshje e cila duhet na gëzojë të gjithëve dhe duhet të uroj që pas marrjes së vendimit në Kuvendin e Komunës së Ulqinit dhe në Qeverinë e Malit të Zi, me hapa të shpejta do të kemi një ndërmarrje e cila duhet të jetë e suksesshme, efikase, ekonomike, ndërmarrje e cila duhet të mundsoj që parku i natyrës Kryporja të jetë për krenari për të gjithë ne. Në pyetjen sa do të haset në vështirësi financiare në periudhën në vazhdim për përfundimin e plot të këtij projekti, Liman Begu shprehet se një gjë e tillë nuk do të ndodhë. Jo, domethënë përgjigjja shkurt jo. Nivelin e obligimit që ne e marrim përsipër janë 312.000 euro nivel vjetor. Në momentin kur të niset themelimi i ndërmarrjes, ne duhet dajmë 20.000 euro, 40.000 euro, shteti 60.000 euro dhe gjatë vitit 312, vitit ardhshëm, dhe ky nivel i shpenzimeve nuk është për ne i papërballueshëm, mund të jetë vetëm rreziku afatgjat pas 5 apo 10 vitesh që ndoshta sa do të jetë kjo ndërmarrje të vetëmbahet nga obligimet apo nga drejtat të cilat ajo i ka. Ky është një investim në të ardhmen e Ulqinit, në zhvillimin e qëndrueshëm dhe në ruajtjen e pasurisë sonë natyrore, deklaroi Liman Begu, duke shtuar se projekti do të krijojë edhe vende të reja pune dhe do të hapë mundësi të reja për bashkëpunime ndërkombëtare në fushën e ekologjisë dhe turizmit.